Përshëndetje dhe mirë se vini në kanalin tim Kuzhina e Arbnorës. Sot po ju sjell dy receta të lehta, të thjeshta dhe shumë të shijshme. Byrek të vegjel me gjizë dhe një rollade papjekje që mund ta shërbeni si aperitiv apo si pjatë e parë. Për të përgatitur byrekun, nevojiten 500 g petë të gatshme, 500 g gjizë, një vezë, krip dhe vaj ulliri. Fillimisht petët i ndajmë. Këtu kemi hedhur 500 g gjizë, një vezë, krip dhe vaj ulliri. Pra ky është hargji që do e bëjë mbushjen e byrekut. Petët i palosim në këtë mënyrë, i prejmë në mes, pra nga një petë, nxjerrim dy pjesë që i bie të fitojmë dy byrek të vegjël nga një petë. Petët mund t'i prisni me gërshërë kuzhine apo edhe me thikë, cila do mënyrë që juve ju vjen më lehtë. Në këtë enë kemi hedhur vaj, diku rreth 150 g qumësht. Pra kjo është masa ku do i lyem petët. Gjysmën e petës e kemi palosur prapë. Gjizën e vendosim tek peta në këtë mënyrë. Fillimisht i mbledhim dy skajet dhe fillojmë ta palosim byrekun në formë rrodheje. Skajin e fundit të petës e lyejmë me harxh në mënyrë që të ngjitet dhe mos të hapet gjatë pjekjes. Kështu veprojmë deri në përfundim të gjitha petëve dhe harxhit. Pra se cilën petë prejmë në mes, dhe nxjerrim dy pjesë në pak nga një petë. Për lyerjet e byrekut, hedhim një të kuq të vezës, hedhim krem qumështi, dhe fare pak vaj. Pra kemi përfunduar me gjithë përgatitjen e byrekut, pjekja bëhet në temperaturë 200 gradë rreth 20 minuta. Për të përgatitur rolladën, si që ceka në fillim, nevojiten 4 petë të tila, petë të byreku. Kemi 200 gram krem djathi, 1 piper të zi, krip, pra në fillim, shtrim 2 petë, hedhim nga masa e përgatitur me krem djathi, e lyem të gjithë sipërfaqen. Si përshtojmë riska salami, apo si pas dëshire mund të shtoni edhe prosciutto të tymosur.
Shtojmë ullin të prejër në copa. Prapsi përdoshtojmë 2 petë. Vazhdojmë me lyrjen me krem djathi. Tani do shtojmë sallatë jeshile. Si për salatës, shtojmë kryp. Tani fillojmë me veshtire në formë rolleje. E mbështjelim dhe lëm të qëndrojnë në frigorifer rreth gjysmë orë derisa të bëhet lidhja e përbërësve me njëri tjetrin dhe rrollada të zbutet pak. Pra kjo është një rrollad që përgatitet shumë shpejt, shumë e thjesht dhe shumë e shijshme në qovë se doni të surprizoni mysafirët tuaj me një pjatë të shpejt dhe të shijshme, kjo është ideale. Këto ishin dy recetat për sot, shpresoj të jenë edhe të pëlqyeshme për ju.